ku është 21 vjeç. Unë shpresoj shumë që t'jena, t'jena domohon në atë pozicion që Roku të mri në atë situatë ku ai të ketë mundësinë me zgjell, dhe jam i sigurt që do të bëjmë zgjelljen më reale, më të vërtet. Po me keni sinqert me ju, mu nuk më pëlqen sistemi, në përgjithësi sistemi i shqiptar. Domethënë, unë mendoj që Shqipëria këto 30 vite në përgjithësi është menaxhu nga njerëz matrapaza, dhe çdo gjë atje e kanë kthyer matrapaz vlek. Edhe po ta shikosh edhe futbolli, është një sport ku njerëzit domethënë prind shumë investojnë me bëj fëmijët e tyre, njëtën kohë që unë mendoj që ka shumë pak mundësi mu ba kur njerëzit nuk janë të nejërshëm, kur institucionet nuk majnë përgjithsi, kur shfrytëzojnë dhe më hanë naivitetin e njerëzve. Kjo është fatkeqësi e madhe. Dhe unë mendoj që futbolin Shqipëri është i drejtum keq, është i keq menaxhum. I kam arrit me palë skuadrat e grup moshave U17, U19, kanë shumë probleme me përzgjelljen e talentave, shikoj që ka shumë nepotizëm, shikoj që ka shumë çoka, shikoj që flitet shumë që duhet pagush. Ke ndonjë fakt për këtë? Konkret? Për këtë që duhet pagush? Jo, jam i sigurt që faktet ju i keni edhe tek institucionet e tjera, ju e dini shumë mirë se... Jo, konkretisht tu, për këtë që po flasim. Keni qenë gjithmonë kritik, sa i takon menaxhimit të... Unë di se sa herë që shkoj në Shkodër, takoj njerëz, prind, të cilët kanë pas eksperiencat e tyre me pas fëmit në grup moshat e skuadrave që ato i kanë qu, dhe ato njerëz më falemnërojnë shumë që unë në një farë mënyrët e leqojzanin për to, sepse unë e kuptoj që Shqipëri mungon ajo forca e zanit, mungon liria, mungon ajo vendosmeria për me luftu për drejtat tuja. Kështu që faktet janë që produkti i futbolit shqiptar është shumë cilësi e dopt. Normalisht ne jena një vend shumë i vogël, dhe duke qenë një vend shumë i vogël, ne kena një masivitet tjerë zakonqëm, po ta shikoni gjithmonë presidenti flet federatës, flet për masivitet futbolistash, për masivitet, por një vend vogël, ku historikisht nuk kena pas talenta të mleje futbolistat niveleve nërkomtare, ti nuk mund të kesh masivitet. Pra aty punuhet masivitet vetëm për të dalë të qëllimi i pares, në vend që me punu për kualitetin, për cilësin i cili dalohet. Mirë, është parimi që në qovë se do kesh shumë, ke mundësi me përzjedh. Logika. Nuk është parimi me pas shumë, sepse nuk mund është ti një njëri që nuk është i mirë balancum, kur nuk ka koordinim, kur nuk ka kontrol, dalohet ku që ka talent. Unë në thamë, Roko, Ruani. Po ku do dalohen, pra, në qovë se nuk dalin, në qovë se nuk luajnë, në qovë se nuk aktivizohen, nga do dalin talentet. Talentin del ashtu si që dalin në gjithë botën, i qënë zoti me pasionin rralë parë. Lujnë me top, është miti për në Brazil që lujnë gjithë me top atë rrugve dhe ke mundësi ti pikasësh talentet. Gjithësësi, unë në Shqipëni nuk ka projekte afatgjata. Në Shqipëri njerëzit artificialisht janë batë pasur, aksidentalisht kanë mritë në pozicione që nuk i meritojnë me i pas, e sigurisht që automatikisht do të kesh edhe problemet sociale si që ka gjithë shqiptar. Thënë të gjitha këto, Rudi, me pak fjalë, në qovë se do të ketë ofertat të tjera, djali nuk e shëme kombëtaren shqiptare. Për shkak të gjithë tjerë syetimi? Jo, unë flasë në aspektin si prind, unë dëshiroj që fëmijën tem, kur unë e besoj që të vinë dhe të punojnë me një sistem i cili është i njoftën për korupcion, për shitje neshesh, për amatorizm, jam e sigur që as ju po të keni 150 fëmijë, nuk ja do dorëzoni fëmijën tuaj një amatorit i cilit i thotë që duhet të rikosh neshen ose duhet cilësh nërta tilë, sepse kështu ka thanë shefi.